Bueno. Şey, Ramazan ama fitre ne bir ya. Tamam. Person i thotë i cili mën në Ramazan dhe nuk jep fitra. Person i cili mën në Ramazan dhe nuk jep fitra. Dhënia e fitrave është obligim. Është farz për çdo musliman i cili ka marrë Ramazan. Por ai i cili nuk jep fitra, a ka Ramazan, a nuk ka Ramazan, ne themi ka Ramazan. Ka Ramazan, ama ta dije se Ramazani i tij është me noksan lëkja. Për shkak se qëllimi i dhënjes së fitrave është plotësimi i gabimeve që i kemi bënë Ramazan. Ku inshallah ne do të folmi ndoshta mas 2-3 ditëve edhe për fitrat, edhe për zekatin, edhe për sadaka. Po inshallah atëherë domethënë do ta shpjegojmë pak më gjansisht temën e fitrave dhe kështu me radhë. Por se themi çdo musliman të filloje që t'i daje parët, ta bëjë azërlëkin e fitrave. Që kur vjen vakti i fitrave, që sa më shpejt të përshpejtoj, të vjen edhe t'i paguën fitrat, që të mos e loje mazdori këtë obligim i cili është shumë i lirë dhe shumë i thjeshtë.